Përshëndetje miqtë e emisionit Tom Pit Stop. Jam në një studio muzikore, po jo për të bërë këngë për veten time, se unë s'di të këndoj, po jam me një super kompozitor, super këngëtar, një super djalë që u bë kohë që se kisha takuar. E takova sot pikërisht në studion e tij. Do flasim për shumë gjëra. U bë kohë siç thash që se kisha parë, pandemia na ndau me gjithë. Avërmeje, Korab Shaqiri, Korab, përshëndetje. Përshëndetje Arjan, mirë se gjetëm, mirë se erdha edhe në studio. Mirë se ju gjeta dhe unë, sepse për erë kjo studio jote është ngrohtë edhe kur bie borë jashtë këtu është goxha mirë. Jo vetëm se ka kondicionere kështu gjëra, po është ngrohtë edhe nga energjia. Faleminderit shumë, ju jeni gjithmonë mirë se ardhur, kështu që kur e ke derën e hapur për miqë, për shok, besoj që ngrohtësia nuk mund. Faleminderit. Nuk jemi tek ajo pjesa kur fillon edhe zhvillon muzikën ti, po jemi pikërisht tek ajo kabina ku këndohet. Nuk do këndojmë, do bëjmë një intervistë sot, pak më ndryshe. Shohim edhe disa gjëra që ke shkruar poshtë lart, janë disa tekste, ke partitura. Ne do të flasim edhe për një gjë të madhe që ka ndodhur pikërisht para pak kohësh, mos them para disa para dy muajsh, dy muaj, është libri, është ky libër që gjithë ata që po e shohin në këtë moment, 200 këngë nga opusi muzikor i këngëtarit, ja ke kushtuar babajtën, të mallit Ilir Shaqiri. Po, është vërtet. Është vërtet, Arjan, unë fillimisht duhet të ndalim tek ideja se si erdhi për librin. Ishte një dëshirë e kahmotshme e imja që ta realizoj një punë të tillë. Përveç anës shpirtërore, ishte ana profesionale që jo për Ilir Shaqirin në këtë rast, por për të gjithë nxënësit, studentët, ata që e studiojnë muzikën, ata që e studiojnë edhe e analizojnë, po njëtën kohë edhe ose e rishkruajnë duke u bazuar tek profesioni im, për shembull, tek kompozicioni. Në kohën kur unë kam qenë student në Tiranë, ne gjithmonë jemi mësuar që të bazohemi tek motivet popullore, tek motivet e këngëve të vjetra, tek këngët e reja, në më thonë të këngët e krijuar nga krijuesit popullor. Ndërta është edhe Ilir Shaqiri dhe gjithë kolegët e ti, ose disa prej kolegëve të ti. Dhe fatkeqësisht nuk gjeshim partitura. Kjo ishte ideja e parë që studentëve të ri, studiuzve të ri, analizuzve dhe rishkruzve, si që thash, t'ju silët një liber me 200 këngë të krijuara nga Ilir Shaqiri dhe të gjithë kolegët që kanë krijuar në krimtarinë e tij. Dhe këtu gjejmë përveç 200 këngë edhe 200 tekste, sepse ju e dini që teksti pa këngën ose kënga pa tekstin nuk shkon. Dhe përveç asaj janë edhe të gjitha këto këngë kanë të definuar apo kanë të arkivuar krijuesin, kompozitorin këtë rast, krijuesin e muzikës, krijuesin e tekstit, krijuesin e orkestracionit apo orkestruesin. Dhe në të njëjtën kohë, koha kur është kompozuara apo lansuar kjo këngë apo njëra ndër këngët, dhe tjetra kohë zgjatja e këngës dhe në të njëjtën kohë kush e ka interpretuar. Në këtë libër Ilir Shaqiri nuk na vjen vetë si këngëtar apo si interpretues, na vjen edhe si kompozitor, si tekstshkrues dhe herëherë edhe si orkestrues. Ne kemi krijuar studion në vitin 2002 dhe qysh nga ajo kohë, Iliri për disa kohë ka paspunuar dhe ka orkestruar edhe për disa këngëtar, disa kolegë të tij, ku këtu mund të disa emra. Po patjetër, Shkurt e Feza, Shyrit e Beluli, Emina Asimi, Violet Kajtazi, Vjollc Buçaj, e shumë këngëtar të njohur të estradës kosovare, shqiptare në përgjithësi. Dhe unë për vete jam i kënaqur me gjithë këtë punë që është bërë, por njëtën ku jam edhe i në një farforme i më ka obligu që të vazhdoj dhe ta hedhë në letër të gjithë karierën e Ilir Shaqirit. Kur lindi ideja, qa ta babi? Fillimisht nuk deshta me i tregu, sepse Ilir është një person i cili, ata që e njohin e din që është modest, edhe nuk ka shumë dëshirë, sidomos prej dhe djalit ti, që të shkruhet diçka dhe të si them, të arkivohet. Të thotë,
në një kohë më hershëm thoj që le të bëjnë tjerët, pastaj shef ti. Por koha e pandemisë, ashtu siç e dimë gjithë që na mbylli me të gjitha aktivitetet dhe nuk ishim i dëmtoi absolutisht dhe i kishte 2-3 të mira kjo pjesa e qëndrimit të shtëpi, e para pjesa e qëndrimit të familje. Aty erdhi libri. Aty erdhi vazhdimi i punës së nisur, para një kohe. Unë kisha shkruar vetëm me dorë diku ofër 95 këngë. Dhe me thoni kisha shkruar në partitura dhe tekstet përfundi dhe jo të përfunduar. Dhe pas saj, në kohët pandemis, arritat e 100. Dhe me thonë, në fillim pandemis. Dhe pas taj, me thonë, drejtën mu duke në pak 100, sepse duke e ditë që Ilir Shaqiri ka një bagaj prej ofër 700 këngë, apo ka një arkiv të tijen ofër 700 këngë të kompozuara, të orkestruara dhe njëtë në kohët interpretuara, dhe thash pa tjetër më duhet i bëjt 200 këngë. Dhe vazhdova dhe një ko të shkurtër bas pandemis i tregova. Dhe i thash kështu kam vazhduar idejën e më hershme, atër u pajtu dhe e vendosëm që bashkarisht i shohim tekstet, sidomos të tekstet, sepse ju e dini që incizimet e para të bëra pikërisht në Shkup, në radio-televizionin e Shkupit, në vitin 86-87, ku është kënga Djem Petrita, Karri Drenica, Luma e Kuqe, Kalil Bes, këngë për Haxhi Zegën, këngë për Hasan Prishtinën, etj. Të gjitha këto këngë të asaj kohe në disa vende nuk kuptohej mirë teksti duke e marë parasysh, duke pas parasysh kohën kur është incizuar. Dhe në këtë pikë vendosa të tregoj edhe të analizojmë dhe të shkruajmë bashkë tekstet. Dhe aty të tekstet më kanë ndihmuar shumë. Dhe njëjtën kohë unë duhet falenderoj përzemërsisht profesorin Valton Beqirin, që është recenzenti muzikor i këtij libri, dhe njëkohësisht edhe magjistrin Arben Veselaj, ku është edhe recenzenti i teksteve të këtij libri. Derisa erdhi ky libër. Derisa erdhi. Po. Po. Ditën që e promovove, besoj që kishe një emocion, një satisfakcion goxhat mall, apo jo atë? Absolutisht, ishte një punë e madhe, ishte një punë diku një vit e gjysëm, por pa ju nda, asë një moment, dhe normalisht përgjithësia profesionale ishte gjë e madhe, sepse të gjithë njerëz i njohin këtë këngë, të gjithë njerëz i dinë këtë këngë, i këndojnë ditë për ditë, festojnë me këtë këngë, ndoshta herëherë edhe çajnë me këtë këngë, sepse ju e dini që Iliri nuk ka anashkaluar asë një trevë, nuk ka anashkaluar asë një nuk kanë anashkaluar asë një ndodhi, por një të njëtë në ku, Ilir Shaqiri nuk kanë anashkaluar as edhe një dëshmor që ti realizoj këngën. Për shambull, Iliri ka diku për afërsisht 200 këngë për dëshmor, ato këngë do të vinë pikërisht në volumin e dytë, apo në pjesën e dytë. Do të ketë një pjesë të dytë, ky libër ose do të jetë një botim i ri, por duke u bazuar e gjitha tek këngët e dëshmorëve. Okej, unë mezi pres që kur ta keni librin e dytë, patjetër të jam ekstazivisht, patjetër. Dhe ta shpalosim bashkë për Maqedoninë, pastaj. Ne na duhet ta promovojmë edhe në Shkup. Unë falenderoj shumë edhe Institutin për Trashëgimi Kulturor në Shkup, ku është mbështetësi kryesor i këtij libri, absolutisht, dhe ky libër qysh në ditën e promovimit me 6 ditor, sepse nuk e tregova, por unë këtë libër ja kam bërë dhuratë për ditë lindje, por mendoj që është dhuratë për gjithë popullin, e mas paku për Ilirin, sepse unë thashë që është për studentët. Edhe gëzuar goxha. Absolutisht po. Edhe qysh nga data 6 ditor, ky libër gjendet edhe në arkivin e Washingtonit, për arsye sepse Instituti për Trashëgimi Kulturor në Shkup, ndoshta pak njerëz e dinë që është i lidhur direkt me arkivën e Washingtonit, dhe çdo libër i cili publikohet apo botohet nga ky institut, domethënë hyn direkt në arkivën e Washingtonit në Amerikë. Dhe për këtë jam shumë i lumtur. Unë tani duhet kaloj te një pjesë tjetër, pikërisht tek diçka që ti kohëve të fundit e marr shumë, është albumi jot muzikor. Më trego pak për këngët që kanë dalë, për atë që doli vetëm para pak ditësh dhe për gjërat që do të vinë.
Arjan, ne unë dhe ti jemi gjithmonë në kontakt dhe ti e din se çka punoj dhe e dim, domethënë si rrjedhën ti e vet në këtë botën e muzikës dhe njeh mirë. Për të kriju një album sot, domethënë nuk është e lehtë për arsye sepse investimet janë mëdha. Normalisht koha ka ndryshuar kohët. Absolutisht. Ka ndryshuar kohët edhe sot, domethënë në ditët e sot me sjellën një këngë me një klip ose ndoshta edhe një këngë pa klip fare dhe vendoset në rrjetet sociale. Unë vendosa mas një kohë të sjell një album të dytë, i cili është titulluar Art Kulloj dhe brenda këtij albumi ka 5 këngë. 4 këngë më vetëm se janë të publikuara, kemi vendosur bashkë me njerëz të mi të cilin punojmë bashkë, kemi vendosur që çdo javë, çdo të premte, për një muaj e diçka ta publikojmë, domethënë të gjithë albumin. Kënga e parë që u publikua ishte Udha e Hënës, kënga e dytë ishte Derada, kënga e tretë ishte Jetëdhënësja e Zemrës, ku është një këngë kushtuar gjyshës time, nanës së Ilir Shaqirit, që un kam pas një lidhje shumë të veçantë me të, edhe kam ndjer shumë si këngë, dhe kënga e fundit e cila u publikua para pak ditësh është Atje u rritëm, ku i dedikohet të gjithë të rive të cilët po ikin nga Trojet ose nga këto vende dhe po migrojnë për një jetë më të mirë diku në vendet e botës. Gjitha këngët janë single. Gjitha këngët janë single. Un jam idhëtar i asaj që në momentin kur gjendet një diçka e bukur për një duet apo një trio, një diçka patjetër që të realizohet, por për momentin jam duke vazhduar në këtë pikën time të fortë ku jam tek këto këngët e mia single. Mbas albumit, çfarë do të kemi? Unë mendoj që shpejt do të jemi në një nga festivalet më prestigjioze në Shqipëri. Dhe pas këtij festivali gjithashtu do të vinë edhe dy këngë. Njëra do të vi single dhe tjetra do të vi duet për kohën e paraverës dhe kohën e verës. Verës pastaj angazhimet ti shkon edhe në Prahenjë. Gjithkund absolutisht kudo që ka shqiptar dhe kudo që naftojnë, po patjetër ne jemi në për të gjitha vendet, në për Kosovë, Shqipëri, në Ilirid, në Preshevë dhe gjithandaj. Grab, unë falenderoj shumë, shpresoj që në një moment të dytë ne të vim dhe të flasim akoma më shumë për gjërat e tua të reja. Falenderit juve, jeni gjithmonë mirë se ardhur, ju uroj shumë suksese, Klan Maqedonisë dhe të gjithë shqiptarve, ju uroj fat dhe shëndet në këtë vit 2022. Falenderit. Falenderit juve.